Zoti Gjipali, përshëndetje. Përshëndetje. Si e shikoni këtë summit të mbajtur sot në Tiranë dhe cili është impakti që përcjellin këto summite dhe këto takime? Po, është shumë i rëndësishëm për faktin që ka pasur dhe një shkëputje të takimeve të tilla shumë palëshe dhe aq më shumë që organizohet në Tiranë. Po ashtu është e rëndësishme dhe koha, duke qënë se po realizohet për para samitit të Berlinit, të procesit Berlinit, që do t'jetë në Korik të këti viti, ku dhe do t'diskutohen në detaje projektet e propozuara nga 6 vëndet. Është me interes veçantë të njihemi më pas me deklaratat e të gjithë liderëve në lidhje me projektet për cilat ata kanë rënë dakord dhe doja paraqisin Bashkimit Evropian dhe vendeve antare në Korik. Si që thash, është shumë e rëndësishme në këtë proces të ketë një dakordësi midis vendeve, pra çdo projekt i propozuar prek minimumi 2 vende dhe është një propozim i përbashkët, pra kërkohet një dakordësi e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për të propozuar këto projekte. Po, po sa i përket projekteve të mëparshme apo ofertave që janë bërë më parë nga ky proces, sa kanë përfituar këto vende, sa janë thithur këto investime, cili ka qenë benefiti që ka sjell? Po, fillimisht duhet thënë që procesi ka ecur ngadalë dhe projektet gjithashtu. Kjo edhe për faktin e kapaciteteve të dobta administrative në përgjithësi në rajon. Ne vazhdimisht kemi analizuar, kemi folur për projektet e Bashkimit Evropian që kërkojnë një kohë të madhe, një angazhim të madh burimeve njerëzore për të zbatuar ashtu siç duhet, për të përthithur në mënyrë të shpejtë dhe aq më shumë ku këto projekte tashmë janë ndërshtetërore. Përfshin disa shtete, ka vështirësi më të mëdha të shtuara dhe jo më kot, të gjithë të projekte janë një parapërgatitje për vendet për antarësim në Bashkimin Evropian. Kjo është mënyra vetme se si funksionon Bashkimi Evropian, se si bën të mundur përthithjen e projekteve, përthithjen e financimeve të mëdha dhe zbatimin e tyre. Farë mënyre është dhe një këmban alarmi, mund të themi, për kapacitetet tona, sepse duhet që të performojnë shumë herë më mirë, duhet të ecim me një hap më të shpejt. Disa nga projektet e dakordsuara në samitet e para kanë filluar tashmë zbatimin. Pra një pjesë e madhe e tyre janë ende në fazat të financimit, të projektimit, pra ende nuk ka nisur puna në teren, pavarësisht se ka pas vazhdimisht vëmendje apo dhe angazhimin e shteteve të përfshira. Ky takim dhe qëllimi i gjithëtyre takimeve është në fakt edhe për të sjellë më afër këto vende, kryesisht ato që kanë edhe konflikte mes njëra tjetrës, siç është Serbia dhe Kosova, apo sa i përket Bosnjë-Hercegovinës. Sa ja ka arritur qëllimit? Ka pasur suksese, sigurisht, që në takimin e parë në 2015, kur për herë të parë ulën bashkarisht liderat e gjithë vendeve dhe u thyeja i akulli i parë i takimit midis disa prej kryetarëve të këtyre shteteve, por sigurisht që pritet dhe më shumë prej tyre. Disa procese ende kanë ngecur, siç është ai dialogu të Prishtinë-Beograd, e cili ka pasoja si për Serbinë, ashtu dhe për Kosovën, apo dhe situata në Bosnjë, e cila nuk ka pas zhvillime. Gjithsesi është shumë pozitiv ndërmarrja e samiteve të tilla dhe zhvillime projekte përbashkëta, sepse nëpërmjet ekonomisë, nëpërmjet interesave ekonomik të vendeve arrihet dhe një zbutje e konflikteve politike dhe gjithashtu dhe sjellin brenda debatit në secilin prej vendeve të Ballkanit Perëndimor mbi fshinjësinë, mbi përfitimet që ka angazhimi i vendeve me njëra tjetrën, po ashtu dhe në funksion të procesit të integrimit evropian. Është e pamundur të kemi një proces suksesshëm nëse nuk shuhen konfliktet me fqinjët. Në rastet e fundit të konflikteve të përplasjeve, unë të quajmë midis vendeve antare dhe atyre jo antare, si që është rasti i Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut, tregojnë se sa kosto kanë. Pra është e pamundur që ky rajon me kaq shumë konfliktet të mbartura apo konfliktet të ngrira, mund të themi,
do mund të eci shpejt në procesin e integrimit evropian nëse nuk i ka shëshuar këto konflikte. Mendoj se ka pasur suksese, ka ende rrugë përpara. A mund të jetë kjo edhe një pjesë e skenarit që në fakt është folur vazhdimisht që duke bashkuar, duke ofruar më shumë të gjitha vendet për t'i çuar më pas drejt një antarësimi në blok të gjitha vendeve të rajonit. Po, në fakt, pavarësisht se parimi kryesor i Bashkimit Evropian është ai i të dhënit se cilit si pas performancës e tyre, pra vlerësimit individualisht të se cilit vënd, fakt nga zhvillimet e viteve të fundit, po vjetëre që do jetë shumë e vështirë hyrja e ndryshme, në kohë të ndryshme, periudha të ndryshme e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe për datat caktuar, si hapja negociatave, konferenca e parë ndërqeveritare, po shohim që Shqipëria është e lidhur me Maqedoninë, nuk shkëputen dot nga njëra tjetra, në të mirë dhe në të keq mund themi këtë rast, dhe mendoj se sa shumë ky problem do të jetë më pas në antarësim, nëse një vend antarësohet para, sa pengesa do të sjellë për vendet e tjera. Prandaj mendoj se rruga e vetme do t'jetë antarësimi në blok i të gjashtë vendeve, por dhe performanca duhet t'jetë po ashtu brenda parametrave që Bashkimi Evropian kërkon. Nuk mundet një vend i cili nuk ka bërë reformat e dhura të trajtohet njësoj si vend i cili ka ndërmarrë këto reforma, ka sakrifikuar, ka pasur kosto në proces. Dhe samitet tjilë janë shumë të rëndësishme për të unifikuar qëndrime, po dhe për të nxitur zhvillim brëndshëm rajonal, ekonomik dhe politik, për të prezentuar më pas dhe një si një blok me kohezion për para Bashkimit Evropian. Si e shikoni takimin samitin e 22 qershorit të liderve të Bashkimit Evropian, sa shanse ka që të vendoset nisja e bisedimeve për Maqedoninë dhe Shqipërinë, sa po ndikon në procesin e zgjerimit edhe përqendrimi i shteteve tek politikat e tyre të brendshme, nacionalizmi, duke se po dominon nga politikat e përbashkëta? Po, është e vërtet, por në këtë rast është më shumë çështja midis Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut, e cila është vënë në fokus të gjithë këtij debati. Dhe pa këtë përplasje, këtë debat nuk do këtë ekzistonte. Në fakt, do kishim për dy vëndet një caktim të konferencës së parë ndërqeveritare. Personalisht është shumë vështirë, e për faktin se Bullgaria gjendet për para zgjedhjeve parlamentare të parakoshme, e shumë vështirë zgjidhje me këti gërqi për para zgjidhjeve të korikut, dhe si që tha dhe ministri jashtë në Gjerman, ishte pesimist që mund kemi një zhvillim pozitiv në samitin e qershorit. Besoj se në basë shtatorit e më tutje mund flitet për konferencën e parë ndërqeveritare. Gjithsesi, ngjiret për të parë nëse do të ketë një zë më të fort për ndarjen e dy vendeve, por që dyshoj se do të marim bështetje kjo loj vendimarje ku Shqipëria mundet të shqipërit. Dhe Gjermania shprehur kunder publikisht. Pavarësisht se Komisioneri Varejli e ka edhur si ide, por më shumë ka qenë si presion ndaj Bulgaris për të nxituar për të zgjidhur ngërqin se sa vërtet si një opcion i mundshëm. Faleminderit shumë zoti Qipali, si ishit me ne sot.